Krijimi i gjukatës speciale që do të trajtoj akt akuzat e mundshme nga hetimet për raportin e dik martit do të isjelë Kosovës një përfitim ansor, por të rëndësishëm. Shtetit do t'i hapet rruga për antarësim në këshilin e Europës. Si pas medjave në Kosovë, të cilat citojnë burime diplomatike, kjo do të bëhet e mundshme pas disa fazave. Gjukata speciale do të ketë dy shkallë, por shkalla përfundimtare do të jetë pikërishë gjukata evropiane për të drejtat e njeriut dhe me që subjekti kësaj të fundit mund të jenë vetëm qytetarët e shteteve antarë të këshillit të Europës, shtetet në bështetëse të pavarsis, po i shqyrtojnë të gjitha mundësit që deri në vitin e ardhshëm, kur do të filloj së funksionuar i gjukata, Kosova do tjetë antarë e këshillit të Europës. Pritet që gjatë javës ngritja e gjukatas të kaloj për miratim në parlamentin e Kosovës, ku qeveria ka votat për miratimin e saj. Vetë kryeministri tha që je ka konsideruar pa drejtësi formimin e kësaj gjukate, por ka garantuar se në këtë form lufta UQK-s do të pastrohet një herë e mirë.